Donaldi ironizon me Ilirin dhe ka të bëj pikërisht me Sabianin. Rivaliteti nisur brenda shtëpisë Big Brother VIP ka vazhduar edhe jashtë. Donaldi me Ilirin nuk janë takuar më pas daljes nga shtëpia, ndërsa nuk kanë kursyer thumbat nga larg kundrejt njëri tjetrit. Pasi Iliri nuk eftoi në emision dhe publikisht zbuloi se i kishë refuzuar ftesën e tij për program, Donaldi shfrytëzoi këngën e re të Sabianit për të ironizuar balerinin. E ka bërë për mua këtë, ka shkruar Donaldi si për këngës së re të Sabianit. Fjalë kjo e përdorur nga Iliri brenda shtëpisë duke dëgjuar këngët e re të vëllait të tij Sabianit. Iliri dhe Sabiani pas daljes kanë prishur raporte dhe nuk janë parë bashkë prej kohësh. Sabi nuk i shkoi në dasmë Ilirit, ndërsa thuhet se refuzimi i balerinit për të qenë pjesë e një projekti të këngëtarit është zanafilla e prishjes së raportit të dy personave.